Përshëndetje, duat ju tregoj një histori. Isha ullur në tryezën time në punë, gishtat të ngulitur në tastierë. Mora frymë thellë dhe futa supozimin tem më të mirë për fjalkalimin me emailin e burrit tem. Një klikim më vonë, kuptova se kesha të drejtë. Si për fjalkalimin, ashtu edhe për parandjenjën time. Sa i kishte një afir dashurie me një femër tjetër. Asnjëherë në jetën time, nuk kam dëshiruar më shumë që të kisha gabuar. Pasi, kisha hakuar në llogarin e ti të postës elektronike. Dhe më pas llogarin e ti në Twitter. Nuk mund të ndaloja se lexuari. Kishte aq shumë mesazhe. Kishte biseda rreth librave dhe muzikës. Por edhe përshkrime grafike të kryerjes së asaj punës. Dhe me dhëmbje deklarata dashurie. Kam lexuar derisa nuk munda më dhe më pas shkova në makinën time. U ula duke qajtur në parking. Derisa u kthye në mbrëmje. Celulari em shoqëroi me një mesazh nga burri em. Hej zemër, a je rrugës? Ishte ai, në fund që e theu pikëllimin. Kur zbulova se martesa ime ishte një gënjeshtar. Një zemrim të nxehtë e të ndezur, shkova në shtëpi me autopilat, duke menduar dërkohën për emrat që do t'a therrja. Duke pyetur veten nëse do të ishta e aftë që t'i bia aq fort, sa të lëndohej aq keq sa u lëndova on kur i pash të gjitha ato mesazhe. E imagjinoja ta trajtoja këtë si një hero filmi, duke hedhur jashtë dhe më pas duke ia djegur rrobat. Shkova në shtëpi duke menduar, kjo është ajo, dita e fundit e martesës tonë. Ditën e fundit që udhëtoj në shtëpi me burrin tem. Hyra në shtëpi për ta parë atë, gënjeshtarin, mashtruesin, tradhtarin, duke krehur butësisht flokët e vajzës sonë. Ajo ishte duke e pushuar kokën në këmbët e tij, dhe ata po këndonin këngën e saj të preferuar së bashku. Ajo duke çdo enç që është vajza e babit, dhe butësia që e përdorte për të krehur flokët e saj të lidhura. Më kujtoi sa e donte, dhe sa e kishte dashur që nga fryma e parë e saj, gënjeshtari babai i vajzës time. Në atë moment, unë dija që tre gjëra të ishin të vërteta. Burri im ishte një babai shkëlqyer. Burri im kishte thyer zemrën time dhe të kuptoja se çfarë duhet të bëja do të ishte shumë ndërlikuar nga se që kisha menduar. Në ditët që kaluan, pasi u përballa me të dhe vërteta e tmerrshme u përhap, kur nuk isha e sigurt se po bëja gjën e duhur. Unë i kërkova që të shpërngulej, po gjithashtu i kërkova që të vente në shtëpi çdo mëngjes që ta marr vajzën në shkollë, si zakonisht, dhe të qëndronte për dark gjdo natë. I thash të shite një këshiltar, për nuk pranova. Të shkoj në këshillim për martesë. Largova para nga llogaria jon e përbashkët, në një llogari të veçantë në emrin tem. Dhe u përpoqa të kuptoj sa kisha mundësi të jetoj në shtëpi pa atë. Jam munduar të imagjinoj jetën pa të. Jam munduar të imagjinoj jetën me të. Mendimi për ta futur ndonjëherë përsëri, dukej i pamundur. U kryesisht mendoja për vajzën tonë, dhe çfarë ishte më e mira për ta. Ditët dhe javët e para pasi zbulova për lidhjen, ishin disa nga më të vetmuara. Edhe pse nuk isha bërë asgjë të keqe, unë ndjeva torp dhe siklet që më pengonte të besoja tek miqtë e mi. Pasiguria ime për të ardhmen dhe shkëlqimin e vogël të shpresës që kisha se mund të isha në gjendje ta kaloja përmes kësaj, më mbajti në qetësi.
por si kur t'ju të regoja dhe pastaj të ktheshim sërish bashkë. A do a urrejmë për gjithmonë me qëtë me, me qëtë tonë për gjithmonë? Mendoj se kisha frikë edhe ta thësha me zë të lartë, si kur ta thësha se burri im më ka bërë atë punë pas shpine. Do ta bënte atë edhe më të vërtetë. Do e të thëja që urreja, e përçmova? Nuk do të dashuroja më kor atë, por shpresoja që në base mund të doja për sëri një ditë. Dashuria është e çrregullt. Martesa është e çrregullt. Aferat janë vërtet, vërtet e rrëmojshme. Kanë kaluar pak më shumë se një vit nga dita kur e hapa e margjën e ti, dhe ritani jemi akoma bashkë. Si prender jemi të mirë së bashku dhe kaloj mirë me njëri tjetrin. Ai prap më bën të qesh, unë mund të kaloj ditë dhe madje javë pa përmendur për lidhjen dhe gruan tjetër. Dhe pasaj ka një ditë që e ndëgjoj duke shkruar në kompjuter dhe ndjehem si kur jam shumë keq dhe pyes veten nëse do t'i besojnë të njëherë për sëri. Por nga të gjitha ato gjërat që kisha parë dhe ato fotografi që kishte bërë së bashku me atë grua, mua më lëndonin shumë. Shihja video, teksa burri im ja lëpinte zogun e saj. Që mua asnjëherë nuk ma lëpin, pasi dëshiron që çdo herë ta kryejmë atë punën sa më shpejt. Dhe unë nuk e kundërshtoj, pasi që të dy jemi të lodhur çdo herë nga puna dhe i gjejmë vetëm vikendet ose kur shkojmë në pushime ta bëjmë atë punën siç duhet. Por me thënë të drejtën, asnjëherë nuk më ka lënë pa ma kryer atë punën. Ai ka një shkop shumë të madh dhe të mirë, i cili mua më bën të plotësuar, por siç duket, unë nuk e kam pas plotësuar burrin tem, ose ndoshta është thjesht një gabim i tij që do të pendohet të rjetën për ta. Nuk e kam menduar asnjëherë se mund të ma bënte këtë gjë. Tash ja burrin tem duke e bërë atë punën me një grua tjetër, teksa e kapte nga të pasmet dhe ja fusti shkopin deri në fond. Nuk i besoja dot dhe nuk mund të ndëgjoja britmat e saja, teksa i futej shkopi i burrit tem. Unë dija diçka që nuk kam ditur asnjëherë. Nuk ka asnjë shabllon se si të trajtohet një çështje. Nuk ka skenar perfekt. Jeta e vërtet nuk është një film dhe djegje e rrobave të tij. Me siguri, është diçka krejt tjetër. Për kundrazi ju bëni me të miren që mund të kujdeseni për veten, të kujdeseni për vajzën tuaj. Dhe mundohuni çdo herë, çdo femër të bëheni e fortë si kon. Sepse jeta gjithmonë vazhdon. Unë vazhdova jetën time me vajzën time. Po ashtu edhe ish burrin e ktheva të jetonte prapë me ne. Ju vete vetë vetëm për darka e mëngjesa. A ju këthyje? Ne ndjeshim shumë të lumë për pra njëri tjetëri. Por, sa i përket kryerja e saj punës, ne i dham fond asaj gjëje. Edhe psa i më kërkoj shumë herë. Dhe isa një dit, unë isha në gjomë. Dhe isha duke ndruar se po e bëja atë punën me burrin tem. Kur pa pritmas u hap dera e dhomës. Kur të shah, burrin em kishte ardhën. Më tha se kishte nevoj shumë që ta kryen të atë punën. Të them të drejten edhe unë kisha nevoj, pa u menduar se çfarë më kishte bërë. U hodha në krahët e tij dhe fillova ta puthja. Nuk ndaleja para as një moment, sepse kisha një vetë që nuk e kisha bërë atë punën me ta, dhe më kishte munguar gjithçka. E bëm atë punën aq fort atë natë, sa që s'da harroj kur, dhe nuk e kam besuar as njëherë që do të jetë nata jone fundit së bashko. Pasi që ai më kërkoj me ngollim që ta bënim atë punën bashkë, dhe onë, pas shumë kërkesave të ti pranova. Ai më fuste shkopin e ti se asë njëherë më parë, kishtë ndryshua njërio, por të nesërmën, kur u zgjova në mëngjes, e kuftova që nëse jeni kundër tradhtis, bëjeni video në like, ndërsa nëse dëshironi që historia të vazhdoj, atëherë bëjeni subscribe.